Kim hëno, këtë mbrëmje i trokasënës në dritarën e saj. Për një përgjigje, në ekspozit prehur shenje e saj tokë më shpachet me vetullën që i varë. I lutëm hënësime të mos qëllis naze këtë mbrëmje, eftoj të bje në takimin e ëndrave, sonte, i brigun e gjyshës e deva në qjelin tim, të ngjuros yjet me dashurin e saj, botat të stolisët me vetë jëshin, sonte, pikrisht, vesat prenderore, laga plurin e kaldënt të lagjës, i treta në një botë njënjash, të gjitha zemrët i ditë moshëve të qytitit, pikrisht këtë mbrëmje në takimin hënorë.